Drejt për drejt me Skype me profesorin e shkencave, zotin Dritero Arifi. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Flasim pak për në fakt atë çfarë unë isha të them në fillim të kësaj hapje të intervistës. Data 9 janar 2008 ka përkuar me krijimin e qeverisë së re të Kosovës me kryeministër zotin Hashim Thaçi, i cili më pas ka qenë në krye të detyrës së tij teksa është bërë edhe shpallja e pavarësisë. Sot ndodhet përpara bankës së të gjykuarit në Hagë. Çfarë ka ndodhur edhe pse jemi në këto kushte sot ku ende kemi tensione mes Kosovës edhe Serbisë sa i përket ndoshta edhe dëshirës madhe për të qenë pavarur e të njohur nga gjithë bota? Po, është vërtet ato gjithatë që i potencove. Mos ta harrojmë faktin që Kosova u shpallur shtet 2008-ën, pra për herë të parë është një model në marrëdhënie ndërkombëtare, është po themi një model i ri ka qenë, për shkak sepse deri në atë kohë shpallja e shteteve ka qenë shumë e vështirë, sidomos për një vend si Kosova, të i dalë nga lufta apo nga një luftë krejtësisht ndryshe nga të tjerat, pra është dashur që të ketë një intervenim të NATO-s kundër një shteti, po themi të njohur ndërkombëtarisht, siç ka qenë atko ish Jugosllavia, anëtare e OKB-s. Pra shumë rrethana ka ndodhur që shpallja e pavarësisë së Kosovës ka qenë për disa ka qenë gëzim, për disa jo. Kështu që si do të qoftë, po flasim parafërsisht si vjet bëhen 15 vite shtet apo 15 vite pavarësi. Nga e kaluara duhet kuptuar që nuk është lehtë që një shtet të ngritet, të formohet, të zhvillohet dhe të akceptohet në arenën e marrëdhënieve ndërkombëtare, posaçërisht kur kemi të bëjmë me një vend ku fuqitë e mëdha pretendojnë që secila ka pasur të drejtë e cila jo. Në këtë rast pavarësia e Kosovës është përcjellur me shumë probleme, me shumë pengesa edhe nga vendet e Bashkimit e Evropian, duke ditur që 5 nga ato nuk e njohin ende pavarësinë e Kosovës. Kese si pastore duke referuar drejtës ndërkombëtare, gjë që e cila nuk është më e sakt, për shkak se mendimi gjykatës ndërkombëtare në Hagë në vitin 2010 ka potencuar dhe ka verifikuar një fakt të tillë që nuk është të kundërshtuar me drejtën asme ndërkombëtare, asme kartën e OKB-s, por duke referuar këtyre 5 qyteteve të BE-s që nuk e njohin Kosovën, ato ju kanë referuar më shumë pengesave të veta apo problemeve të veta të brendshme që i kanë me pakicat. Nga ana tjetër, pse ka ndodhur gjykata speciale, është një sëri e intrigave dhe propagandës dhe luftës hibride që ka promovuar Rusia dhe Serbia një kohë të gjatë, dhe për fatkeq është gjetur një person i cili e ka shtyrë në tutje agjendën në Këshillin e Evropës në atë kohë, dhe për fatkeq ajo rezolutë është votuar, dhe një farë mënyre bota perëndimore ka qenë detyruar që ta formojë një gjykatë të tillë për t'i treguar botës që ne i gjykojmë edhe krimet e pretenduara normalisht në thonjza kinse të ushtarëve të UÇK-s. Me gjitha të, ne shpesh edhe për shkak të asaj çfarë ka ndodhur së fundi në Mitrovicën e Veriut, flasim për reciprocitet. Dhe nëse bëjmë në fakt një lidhje logjike të ngjarjeve në rastin e krimeve të luftës apo rezolutës që vetë Parlamenti i Kosovës ka miratuar për krimet e luftës dhe gjykatën posaçme në Hagë, nuk ka një reciprocitet të kërkuar edhe për palën serbe? Është vërtet, pala kosovare endës po se ka fuqin të paktën që ta vendos një reciprocitet 100% apo në të gjitha fushat ku ne mendojna që duhet ta bëjmë, nuk e kemi atë fuqi, edhe pse ne po nga njerë po tentojmë në mënyrë unilaterale, për ajo po na kthehet bumerang. Por bashkia ndërkombëtare është vërtet, si që potencova, nuk e ka kërkuar një gjë të tillë, të paktën pranimin e krimeve që ka bërë Serbia gjatë vitit 98 dhe 99, atë bashkimi apo bashkimi evropian konkretisht nuk ja ka kërkuar, dhe një farë mënyrë Serbia është përgdhelur në këtë çështje, dhe një farë mënyrë është për t'ju avancuar rruga saj drejt integrimeve evropiane, e cila gjë po vrejet që tash po i kushton edhe vetë bashkimit evropian, sepse në negociata apo shtete antare që i kapë negociatat është Serbia dhe ka për disa kapituj, mirë pa to jënë stopuar një kohë të gjatë edhe para se të fillon lufta në Ukrajin, pra një shtetë që është më prorus në gjithë
po themi kontinentin e Evropës, por me gjithatë, është shtet i privilegjuar edhe nga SBA-t, sidomos kohë të fundit, sepse nga po të kuptimi im është që SBA-t dhe BE-ja tash e kanë kuptuar gabimin, por po të dëshirojnë në formë patësore, ende pa impunuar sankcionet, që një farë mënyre të bindin Serbin që të kthehet në orientimin euroatlantik. Përshkak se po dështrojnë ta përcjelli një model, një shembul që një vend i cili ka gabuar gjatë historisë dhe është gabuar edhe në luftën e Ukrajinës, pra është vendosur në anën e kundër të botës perëndimore, vullnetarisht po hek dorë nga lufta barbare dhe terroriste e Rusisë në Ukrainë, apo nga vlerat që i përfaqëson Rusia në këtë rast. Pra perëndimi ka kuptuar gabimin, por në farë mënyre po e shtyn këtë agjend vetëm në arsye që ta bindë Serbinë në mënyrë, po themi, vullnetare që ata të riorientohen dhe t'i pranojnë një realitet, pra pavarësia Kosovës nuk besoj që do të negocohet në këtë rast, as nuk ka kthim brapa, nga SBA-t e kanë vërtetuar disa herë këtë çështje, e kanë potencuar, por Bashkimi Evropian ende çalon në këtë çështje sepse nuk e ka një politikë të përbashkët të jashtme evropiane, pikërisht për shkak të arsyeve që potencova më herët. Po, dhe në këto kushte, nëse i referohemi pak tensioneve të agravuara edhe ndërhyrjes edhe të ndërkombëtarëve së fundi në Mitrovicë, pra në veri të Kosovës, duket se ka stepur dhe ka nisur prej pikës zero edhe çështjen e arritjes së dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Kjo, thëndryshe, është shprehur edhe nga ambasadori Hovenjer në një intervistë të tij që gati duket se ka nisur prej fillimit. Çfarë dëmtimi të madh, po themi, jep Kosovës në aspektin edhe të aderimit të saj në konvente të ndryshme ndërkombëtare apo organizatave të ndryshme ndërkombëtare? Nuk besoj që jep goditje të madhe Kosovës, sepse Kosova vetë se është izoluar pikërisht nga Bashkimi Evropian, për shkak se në farë forme në shumë organizata panjohur pesë vendet e BE-s nuk po mund të lëvizin. Por OKB nuk po flas sepse dihet që është Këshilli i Sigurimit, i cili është i, po themi, është i kidnapuar nga dy vende jo demokratike dhe aty asgjë bëhet fjalë, por paktën në këto organizatat ku kërkohet pra ajo vota e vendeve perëndimore, ne edhe aty jemi të izoluar pikërisht për shkak të Bashkimit Evropian, dhe kret ky ngërs, kret këto tensione në veri apo në jug, janë si pasojë edhe e mosqartësimit të politikës evropiane ka shi Kosovës, se po të shënjohur Kosova nga vendet e BE-s, besoni që sot shumë gjëra do të rrjedhin krejt më ndryshe në Kosovë. Por çdo të qoftë, realiteti është ky, tereni është aty i tensionuar, pavarësisht të disa marrëveshjeve të vogla të improvizuara që janë bërë, atë tereni dhe situata është e tensionuar, dhe kështu që nëse Hovenjeri ka thënë që do të fillojnë nga zero, nuk besoj që është nga zero, ajo më shumë është një presion ndaj palëve, sepse nëse fillojmë marrëveshjet nga zero, pala më humb se prap do del Serbia në një plan afatshkurtër, në një plan afatgjatë, nëse vazhdon statusfoja, ajo është fitusja më e madhe gjithmonë, por nëse ka marrëveshje më shpejt, pala fitusja do të jetë kosovare, sepse atëre tensionet do të shkojnë të, po themi, të çtensionohen. Përndryshe mund situata vetëm të përketësohet nëse vazhdon kjo status quo. Dhe nëse flasim për politikën e brendshme, në çfarë kushtet ndodhet zoti Kurti në këtë moment? Se ne e dimë edhe për shkak të insistimit të tij për vendosjen e reciprocitetit për targat, nga ana tjetër paralel është diskutuar edhe çështja e asociacionit të nënshkruar për komunat me shumicë serbe. Në çfarë pozitash është vendosur politika e zotit Kurti në Kosovë? Politika e zotit Kurti apo politika e qeverisë së Kosovës, sepse ajo nuk është individuale, edhe pse udhëheq një person, ajo është person zyrtar, por si do të shoftë politika e zotit Kurti, nëse mund t'i themi në këtë formë, është deri tash i ka bërë gabime jashtëzakonshëm Republikës së Kosovës, në secilin iniciativë janë stepur, dashur të kthehen mbrapa dhe është dashur prapë që të intervenojë SBA-t apo pavarësia ndërkombëtare. Sikurse për targat, njëherë me një kokëforci të paparë është vendosur që ne do ta mbrojmë suverenitetin, dhe në fund çka bëri, prapë bëri një marrëveshje jo të mirë për Kosovën, në vend që ta shtynte afatin, është dashur që ta kemi një marrëveshje pa afat. Tash targat ilegale nuk kanë afat, ata mund të heqin targat dhe të lëvizin pa targat, sepse duhet prapë një marrëveshje a për miheq apo jo targat. Pra ka bërë një marrëveshje të pakuptim, vetëm që të mos të eskaloj situata, pra një politikë jo mirë analizuar. Po ashtu edhe për zgjedhjet në veri,
po ashtu bëri një gabim të madhë, i shtyu i zgjedhjet kur nuk është dashur të shtyen, u dashur që në fillim të analizohet situata dhe të shato janë shtyer për 6 muaj e cilat një pikpytja do të mbajnë prap pa një marrëveshje politike me komitetin sërë. Pra ju ka komplikuar situata edhe për asociacionin jemi shumë të uponuar, sepse realisht, Komiteti Serb ka jashtëzakonisht shumë të drejta edhe nëse bazohemi në kushtetutën e Republikës së Kosovës. Ata vetë që kanë një asociacion politik shumë të fuqishëm, por ata nuk po dëshirojnë me shfrytëzu ato qëllimisht, që për të marrë diçka më shumë. Pra, po këtu po kërkohet diçka më shumë. Mos harrojmë, sepse kanë edhe një universitet në gjuhën e tyre në veri të Mitrovicës, që asnjë pakicë kombëtare në BE nuk e ka me 5%. Pra, është diçka një drejtë e jashtëzakonshme, por ajo është pozitive, mund ta shohim si pozitive. Po ashtu kanë edhe spital rajonal në veri të Mitrovicës, për shkak statusit të komunës veriore në Mitrovicë. Pra, kanë shumë të drejta, por ata disa të drejta nuk i shfrytëzojnë qëllimisht, që të doken, që të duken para votës të mos integruar në institucionet e Republikës së Kosovës, për vetëm qëllim që të kërkojnë edhe një autonomi, po themi më shumë territoriale se sa politike. Pra edhe. Dhe kjo është ajo që thotë Kurti është stepur që ta fillojë të paktën dialogun, por mendoj që këtu duhet të punohet me gjithë spektrin politik shqiptar, që të gjendet një zgjidhje sepse kjo po na penalizon, po themi në shumë çështje tjera ku ne mund të kishim dalur fitues shumë më herët. Por për shkak të politikës jo strategjike. Por shumë ka interferuar kjo çështje për liberalizimin e vizave të Kosovës, sepse është ende një debat edhe një kërkesë më shumë vjeçare që vjen edhe nga politika e Kosovës. Jo, besoj që liberalizimi i vizave mund të ndodhë si vjet, jo për shkak të, e vërtet, në fillimisht ka qenë më shumë kërkesë politike, por tash Bashkimi Evropian për të rikuperuar veten nga i turpi që i ka ndodhur, sepse në fund të ditës edhe Bashkimi Evropian reflekton nga ajo që ka ndodhur me atë proces, dhe një farë forma për mënyrë Bashkimi Evropian po mundohet të kërkoj falje në këtë formë, pra që ti liberalizoj vizat për Kosovar në fund të këtij viti, apo në fillim të vitit të ardhshëm, që e kanë potencuar edhe në atë vendimin e këshillit të ministrave apo të nivel të ambasadoreve. Pra, vizat do të largohen për shkak për të treguar një, po themi, një pjekuri të BE-s dhe një faktor vendimarës, që një familjë të krijojë një reputacion në Kosovë, sepse realisht reputacioni i BE-s në Kosovë është, po themi, zero, pikërisht për shkak të mos vendosmërisë së tyre, jo vetëm për vizat, por edhe për çështjet politike që Kosova ka mbetur jashtëzakonisht shumë larg në raport me integrimet, pikërisht sepse nuk e ka dritën e gjelbër që për të vazhduar tutje, apo nuk ka rrugë dalje në këtë pikë. Dhe mendoj që qeveria e Kosovës duhet të tregohet shumë e zhuar, shumë strategjike dhe shumë diplomatike, jo shumë e fokusuar nga aspekti, po themi, i fuqisë së forcës, sepse me atë nuk do të fitojmë shumë. E vetëm gjë që fitojmë nga ato elementet e para që i ceka, sepse ne gjithmonë po flasim për territorin e Kosovës. Çfarë do që ne mund t'i ofrojmë komitetit serb, ajo gjithmonë duhet të jetë në kuadër të territorit të Kosovës. Dhe aty përfundon historia. Por duhet të kenë edhe guxim politikanët shqiptar që të ecim tutje, sepse izolimi, edhe siç e thash, edhe njëherë e dëmton më së shumti dhe vetëm palën kosovare. Profesor Arifi, faleminderit shumë për këtë komunikim. Ju lutem, ju faleminderit edhe juve. Mirupafshim.